Vesa, Përshëndetje. ishte erdhe në Elitway. Gjakovarja ime. Kam Gjakovarja. Shabone, që drejton kënej. Anën tjetër, okej. Që shki qenë ves? Mirë, faleminderit. Kove të fundit shumë të angazhume. Po mundohem shtu. Edhe me dinamika të reja, të cilat po besoj në Elitway do kemi kohë të shpalose, po të regam prej nga erdhe sot, edhe pritove marrë në intervist. Sot isha në Prishtinë, para do dita jem kone në Londër, e diqyr si e tërbëlt pi pagjëmësise në jave kështu, po jena mësuna. Kështu që po pritova pak marrë më të më drejtë, nuk muj me rejtë. A i priton zakonisht intervistave? Ja kom nisë mja pritu, po na i detyrohem edhe mediumeve edhe publikut më konë sa më afer edhe prezent të këta, kështu që kam knatësin. E bukur kjo, kur këngëtarët i vlerësojnë ende mediat, se disa prej tyre kanë humbër. Tregom ku t'ka me të rëja? Para 20 sa vitesh e kom humbë, se unë prej 14 vjeqeve jëm dalë prej Gjakovës, jëm shkollu në Prizren, atje kom najtë 4 vjetë, tani jam shpërngullin Prishtinë, edhe shoshnia ka bo pak të vetën, më kanë influencu. Unë jam një tip që ambientona ku do që shkoj edhe marë pak nga dialekti tëne, edhe pak me Tiranën mu ka përzi pak shtash. Një lëmë që bukur. Dialekti të veçantë temin. A këthesh në Gjakova, shkon shpesh, edhe qka të mungon prej Gjakovës, cili ushqim? Familjen e kam atje, kështu që unë mënona vikendin, nej vikend që e kam të lirë, me pa tjetër me shku mi vizitu ata. Qa mungon, prej durve të nanës valla, gatimet, pitet, samuni me së gjokë, pa tjetër që po. Ju që si kena këtu, se mujmë edhe këtu në është namë. Ja, nuk janë të njëta, nuk janë të njëta. Do më dhe në shia është pak ma ndryshe, s'na kuptojnë. Vesa, tregom, cila ka qenë surpriza më e bukur që ki marrë kove të fundit? Surpriza ma e mirë, unë e kisha lidh me karrierë, është kur ti puna me një projekt muzikor edhe dëgjohet, ta këndojnë këngën, ta bojnë share edhe përkrahin. Që kjo është sani ma i mirë që mundet me të ndodhë, mundet me i ndodhë një këngëtarit. Po afrohemi drejt ledit, aty ku do t'i lexojmë disa nga komentet të cilat jam folur për ty online, edhe do t'i... Mirat këshia? Ta shohim. Okej. Ta shohim se qka kanë thëmë për ty. Zgjedhe një? A duna unë me zgjedha? Që kjo më ranë sy si erdha, Vesa Smulica Adel Shqiptare. është një vlerësim gëgja i madh për mu, cilin e mirë pres, sepse një këngëtar që ka talent, ka marrë pjesë në për talent show të ndryshëm, o vlerësu prej jurive prestigjioze, ka qef